Parakalimi me makinë në rrugën kryesore të qytetit u përshkak për konfliktin mes dy të rinjve që u shoqërua edhe me të shtëna me armë zjarri mbrëmjen e së djelës në Rëshen. Sajmir Reqi dhe Enrik Bardha kanë zbritur nga automjetet dhe janë përplasur fizikisht me njëri tjetri në mes të qytetit. Më pas Enrik Bardha ka shkuar në banes dhe së bashku me babajnë e ti, Martin Bardha, i, kanë marë një armë zjarri pistolet dhe kanë qëluar në drejtim të automjetit me të cilin lëviste Sajmir Reqi, i cili rezulton të jetë një pikastriot Reqi pronari të televizionit lokal në Lezh, të vrarë me sniper në muajnë janar të vitit 2021 në Rëshen, nga të shtëna saj mireqi nuk mori lëndime, por gjatë largimit humbi kontrolin e automjetit që drejtonte dhe u përplas me bordurën e rrugës. Autorët kanë qëlluar në një distancë sa afert në anën e shoferit të BMVs, qka e dëshmojnë dhe shenjat e plumbave, por mjeti i blinduar e shpëtoj saj mireqin pa marë lëndime. Policia e cila mbriti me njëherë në vendin e njarjes, shpallin në kërkim babaj e birë, ndërsa disa orë pas njarjes në prangara ra e në rikë bardaj, ndërsa u shpalin në kërkim martim bardaj. Për kapjen e tyre janë gritur pika kontroli si dhe vion kreja e zonës, por dirit a nuk është rënë në gjurëmët e tyre. Grupi Hetimor ka administruar gjdo prov dhe dëshmi me qëlim zbardin e plotë njarjes, ku nuk përjashtojt mundësia të ketë zanafilën të konfliktet e vjetra me sfiseve bardaj dhe reqin në rëshen.